Vetëm të konstatimi, por edhe të opcioni i zgjidhjes. Ku në vlerësimin tuaj po ngec sistemi pra në krijimin e një ambienti më të sigurt për qytetarët? Kemi një polici e cila thirret pra që ka kapacitetet mjaftueshme për të menaxhuar sigurinë në vend, kemi gjithashtu edhe pushtetet ndara që jo rallëherë akuzohen nga pushtetet ekzekutive se nuk po kryen punën si duhet. Pra, cilat janë këto modalitetet, zgjidhjet për të përmirësuar situatën? Shiko, nuk mjafton me thonë që veç e kemi policinë ose kemi institucionet, tash gjithçka duhet me qenë në rregull. Dukshëm asgjë nuk është në rregull përderisa kemi rrethet e tilla, të cilat nuk kemi pa më herët. Tani ku është problemi aty? Aty duhet grave kemi parë në vazhdimsi. Mirë, po rastet e fundit natyrisht kanë qenë më të shpeshta. Kanë qenë më të shpeshta dhe ne duhet ta shohim se 30 vitet e fundit 57. 55 nga viti 2010. Dhe ti pra po them ne duhet të krahasohemi me veten më shumë se sa të krahasohemi me shtetet tjera. Rasti i vrasjes së grave është rast kompleks sepse këtu ngërthejen shumë elemente, edhe aspekti social, po dhe aspekti shtetëror. Sa gra duhet vrohen që shtetit merë përgjithsi, thot, ne duhet marim përgjithsi, dikusht duhet t'jap dorëheqje, sepse ka ndodh gjatë kohës që ne kemi premtu që do të bojmë diçka për këtë punë dhe nuk ka ndodh. Është një të rast... A e zgjidh, a e ndalë vrasjen e grave? Kisha dosht me ekstrapolu diçka të rastet e gjenocidit, për shembull, ka pos shumë diskutime të cilat kanë qenë gati i morale, se sa duhet vdesin njështë për të definu si gjenocid. Edhe rastet e femicidit janë po ashtu. Ne jemi vend shumë i vogël. Nuk mjafton me thonë që s'ka ndodhur shumë raste. Duhet veprohet diçka në mënyrë imediate që të parandalohen, sepse në momentin që dhuna në familje skalon, aty dikush ose lëndohet rond ose vdes. Tani, nëse jepet dorëheqje, a ndalohen vrasjet? Jo në mënyrë direkte. Mirë po dërgohet një mesazh i qartë të publiku që kjo është kauzë. Por se ka bërë kërkush dhe ka bashën të kaluarën. Kjo është flagrant se rëndë. Ministër në Republikën e Kosovës që ka dhënë dorëheqje për aspekt moral. Themi, ose janë... Ishtë rektori i policisë. Të kufizuara, ka ndodhur në rasin, por jo tek aspekti politik, ose... Shiko, tash, ne dojmë me rrit nivelin e sigurisë edhe funksionalitetit të institucioneve. Nivelin e përgjithsisë dhe sjelljes etike të liderve tona doj me ullë. Nëse s'ka qenë të kalumen mirë, kjo nuk është arsye që mos me qenë asë në të ardhmen. Ideja është qysh me përmirësu performancën e institucioneve karshi nevojave të qytetarve. Problemi i femicidit nuk zgjidhet veç për shtetit, është vërtet, se i ka dy komponenta, është komponenta institucionale që adresojnë pjesën e sigurisë publike, në hapsira publike dhe personale, se shumica grave vrahen në shtëpitë e tyre. Kjo është siguri personale, nuk është asë në fushën e sigurisë publike, se policia natyrisht përveç nëse lajmëron dikush nuk mundet me shku në shtëpi dikuj pa njoftu dikush rastin. Kështu që në siguri, jo vetëm të rastet e sigurisë publike, të rastet e sigurisë kombëtare, të gjitha rastet e sigurisë, pa bashkëpunim me qytetarin nuk mund të ketë parandalim të hershëm. Dhe parandalimi i hershëm është vetëm një mënyrë që në mënyrë më eficiente mi parandalu kështimit të rreziqet e lloj-llojshme. Te femicidi, njëra pjesë që i takon institucioneve shtetërore, e që kom që ka me rekomandu natyrisht, nëse krijohet një strategji për parandalim të dhunës, ndaj grave edhe dhunës në baza gjinore. Ajo strategji... është tashmë strategia kombëtare për mbrojtje nga dhuna në familje dhe dhuna... Nëse krijohet një strategji, nuk mjafton veç mund kriju strategjia. Shteti duhet mja dhonë të gjithë fuqinë shtetërore që ajo mund zbatu. Duhet mja dhonë, dhe më thonë, ndimesën financiare, planin për zbatim, kapacitetet njërzorë, qka do që i nëvujitet mund zbatu. Me kriju strategji nuk mjafton. Kemi strategjit mrekullushme, shikoni nëse ishini ligjet, kornizën ligjore në Kosovë për shumicën e çështjeve, për mbrojtje dëshmitarëve, për infrastrukturë kritike, për, do më thonë, për siguri, për komponenta ndryshme të sigurisë, ti mund të më thonë që na qëndrojmë shumë mirë. Por në realitet nuk qëndrojmë mirë nëse ajo është veç dokument, nëse nuk është kostu, nëse nuk është financu, nëse nuk bugjetohet në brenda bugjetit shtetëror, nuk ka bugjet të dedikum që ma ndej plani zbatus me mujtë me shfrydzuat bugjet për me zbatu veprimet konkrete, atër nuk kemi bo asë gjo, nuk mi aftan. Dëmë thonë, një në onë është që instrumentat që, mekanizma që kryon shtetit, në nivel qëndror, edhe në nivel të komunave, nuk duhet me qenë veç në letër, duhet me qenë praktik, pragmatik, të kostushëm, ku dihet sakt,
sa tolla kanë më ndo zbatimit kësaj strategjie. Kush ka me bo kësë strategji? Cilat janë përgjithësit e institucionëve shtetërore, qëndrore, nivelin e komunës, cilat janë shoshit civile. Shikon, kjo punë nuk bëhet pa shoshit civile, pa ndalimi femicidit, pa bashkëpunim me shoqëri, pa kampanja vetëdijësuese, pa një dialog social, të cilin natyrisht rol kjo që aty ka shoqëria civile dhe organizatat jo qeveritare që ja kanë dediku dhe misionin e tyre të drejtave të barabarta dhe rasteve të dhunës në familje, atyre pa bashkërendim nuk funksionon. Prandaj po duhet të thonë që mungon që nga analt e poshtë, mungon do të thonë një planifikim, një mendim strategjik qysh me zgjidh problemin nga ana e institucioneve, natyrisht tani mungon edhe bashkërendimi me shoqërinë civile, pa cilën nuk mundesh me adresu këtë problem, se ky problem është mbar shoqëror, një pjesë të përgjithësisë definitivisht e kanë institucionet shtetërore dhe ato duhet të dërgojnë, siç thash, mesazhin e duhur, ndërsa pjesën tjetër të përgjithësisë e kemi secili nga ne, si qytetarë të Republikës Kosovës, në formën se si i edukojmë fëmit, se si rrisim djemët, sidomos, si rrisim besa dhe vajzat, qëfar kulture të bashkëpunimit me institucionet shtetërore krijojmë. Keni parasysh, shumica rasteve dhunës në familje mundën edhe mund të gjuhë prej kojshive, prej njerëzve që janë afër rastit, por nuk raportojnë, shumica nuk raportojnë se ende nuk e kemi kriju një kulturë të përgjegjësisë në komunitet, ku ne e kuptojmë shumë qartë që në momentin që jemi dëshmitar që një krim po ndodh ose është në tentativë, ne e kemi obligim ligjor e moral me raportu. Dhe kjo nuk po ndodh. Zonja Kabashe, a vlerësoni që pra funksionë